Qeveria Shqipërisë ka reaguar më njëherë në ndim të Turqisë dhe Sirisë, që po përballen me tragjedinë shkaktuar nga tërmeti prej 7.8 ball. Asnjë vend nuk është i imunizuar. Ne ka ndodhur tërmeti, po dhe fatkeqësi të tjera kemi vazhdimisht. Edhe asnjëherë nuk përballohen dot të vetëm. Gjithmonë kemi nevojë për mbështetjen e vendeve të tjera partnere, vendeve fqinj. Turqia është një vend mik, shumë i rëndësishëm për ne, na ka mbështetur, na ka ndihmuar, kështu që në një farë mënyrë kjo është kthim i kontributit, por edhe nëse do t'i ndodhë fatkesia një vend tjetër në rajon apo kudo qoftë, Shqipëria e vogël duhet të tregojë që gjithmonë e gatshme me kapacitetet e veta të vënë në dispozicion, sepse emergjencat kërkojnë solidaritet, ne jemi tani pjesë edhe të mekanizmit evropian të mbrojtjes civile, pra të organizmave të Bashkimit Evropian. Shumë të gjerë, pra nuk jemi të vetëm në përballjen e emergjencave, por nuk jemi vetëm për të marrë, jemi edhe për të dhënë. Kështu që unë ju falenderoj shumë për kontributin që ju do të jepni aty. Edhe mirënjohjen edhe të qeverisë shqiptare, të kryeministrit, po edhe të gjithë shqiptarëve. Rrugë të mbar, shërbim të mbar, edhe të ktheheni shëndosh. Thank you.